Miqtë të ndërruar të televizionit bojnë, përshëndetje dhe mirë se takohemi së bashku në rubriken intervist. Si që mund të bëreni dhe ju vetë, jemi sot brënda ambientit të kishës së Shnëndot në Tuz, ku kemi ardhur për të intervistuar Fra Mirash Marinaj, i cili do na njoftoj mbi simbolikën e pashkeve. Naturisht do flas edhe mbi javën e madhe, mbi gjitha ato të cilat kanë të bëjë me këtë fest të cilën presim ta kremtojmë ditën e djel. Atër për të folur më shumë, unë me njëherë dua ta përshëndes dhe ta falenderoj që gjetet naturisht kohën dhe ju përgjigjet ftesës tonë së pari. Falenderoj që ju për pranin të ujë. Atërër, unë fidoj pikrisht nga jo, java e madhe, të nasë qaronit dhe të mësojmë naturisht edhe ne më shumë, si dhe shikuesit tanë. Atërë ne kemi ba 7 javë krejshëm, që të nga pragadisin pikrisht për këtë javë, që është java e madhe. E më nëmre qanë, thelbi i javës madhe është tredici i pashkve, që është sot e ejtja e madhe, e premdja e madhe, e leshtunja e madhe. Kjo është tredici i pashkve, është thelbi i feson. Tredici i pashkve është qendra e feson, besimi tonë. Pa këtë tredici, pa përkujtimin e këtyre ngjarjeve, si do të kanë nëllë, nuk do të kishim ma asë besim të krishtenë. Po sa i përket organizimit, qëfar bëhet, apo qëfar më mirë të themi duhet bërë gjatë këtyre tredicive? Gjatë të ditëve që vëmendja jonë është tek kryqi edhe tek ringjallja. Është tek vujtja, sakrifica, e cili Zoti e banë për njëri jonë, por sakrifica cila shpërblesi me ringjallje. Sot kemi kremtu darkën e Zotit, tani sa po thamesha. Darka e Zotit cilë përkujtojmë themelimin e me shajte, euharisti shajte. Krishti me apostullet i para se të merë të rrugën e kryqit, themeloj meshen shajte pranin e ti në shekuj deri arën e ti dytë. Sigurisht, me themelin me shajte, kemi një bestilë të re, me Zotit e bestilërit. Bestilë e re e cila nërtohet mi gjakun e kryqit, mi kryqin e kryqit. Kryqin e kryqit tashma në atë kohë ishte shejdhonet, por tashmi këthet e bëhet një simboli maj mali dashnish që Zotit e ka ba për ne. Kurse ditë e nesme, përkujtojmë vdekën e Krishtit, e cila është ajo dhona njërzore cilë dhe banë në i Zotit. Ajo dhonë e cila Krishti nuk i përgjit me dhonë, por i përgjit me dashuri. Do të thotë e këtu mësojmë, e du të mësojmë një gjanë shumë male. Për arsye se botën nuk e shilbon kur dhona, botën e shilbon dashuria, edhe mënyrë e qanë dashnia në i Zotit, e dashnia edhe ndaj njëri tjetër që të kemi në këtë botë. E shtunja e madhe është, e shtunja e heshtjes. Heshtjes. Pra sy se jemi, si të tejmë atë gjonë në tonë popullore, jemi në ditë zijet. Presim, për ama, ne nuk rrim në zi, por presim anej dhe gjilin e pashkve, shtunën mrame, ku da kremtojmë të nëra 7, rinjalljen e Krishtit. Pra, kjo të tredic është për ne, thelbi i besimit tonë. Pa kjo të tredic, sigurisht do këshim besim të krishtenë. Po, cilat janë simbolet e kësaj feste? Atër, simbolet janë ka matë ndryshmet. Pra, syse rrë gjdo loj festet. Gjdo feste ka simbolikat e veta. Nërve qanë, simboli i pashkve është është veza. Veza e cila simbolizon varën e Krishtit. Etin dhe kish, thonë se si kurse zogu, thënë lëbëshgën e vezë, e delat u një të rej, po ashtu, edhe Krishti, theu gurë e vorit, e prejsaj doli një të rej. Për të rësit mori edhe në sheku i veza, një do me thanje të vorit Krishtit, ku prejsaj del një jetë ere. Po ashtu, kemi edhe bekimin e ushqimeve. Bekimet e ushqimeve cilët janë bekimet e fryteve toks, frytet e para toks. Kështu fillojmë bjelljen tonë, bjelljen apo frytet e para toks, i marrim e konsumojmë me bekim. E pikrisht këtë simboli kanë ba për pashkë. Po sa i përket lyrjes së veve, kur duhet të bërë lyrja e veve? Atër, këtu ka një tradit popullore, disa kanë tradit të luin të premten,
disa e lynë për para. Këtu në ka asti dhe me thane me besim, thjesht është I tradit populore. Po, po kur jemi tek traditat, cilat janë ato traditat të cilat duhet ndjekur dhe nuk është mirë që të harron dhe të menjanohen? Atër, këtu në Malësi kemi një tradit mrekullueshme. Sidomos ditën e Pashkëve, kur gjithë gjitën nërmale, nër origjinat e tyne të kremtojnë Pashkë. Për mua është një simbolik e mrekullueshme, se duke rukthy në venet që në është shumë janë braktisuna, në venet tona nërmale, të rukthy e I rinjallim. E kjo është, edhe Krishti është rinjall për I vdekunve, kështu edhe ne, sa do pak I rinjallim venin ton nga nevi. Pra është një tradit në traditat më të mrekullueshme cilët ekziston në Malësi. Po ashtu, është tradita të hanës Pashkëve, ku tashmë gjithë Malësia bashkohet në tus. Këtu kemi në kish prezent edhe disa fëmi, të cilët naturisht kanë ardhur për të kryer obligimin e tyre. Cili është ai obligim dhe për çfarë ata po përgatiten? Atëherë, këta fëmijë të mrekullueshëm që ne thrasim ministranta, I falenderoj për gjitha prindët e tyre, cilët I sjellin e afrojnë në kishës, janë ditë me rallë, po përgatiten për liturgjinë që të bëjmë u ba sonde, do të bëjmë në sëmrama, e do të bëjmë edhe të djelen e të hanen. Këta janë këta fëmi, e tri, së nga vetëm fëmi, janë ata që I shërbejnë e lëteritën, e zbukurojnë, meshen shajte, e zbukurojnë kishën. Qëfar zgjon kjo fest të këtë krishterit? Shpresën. Do të të rëgjale a krishtit, a shpresa. Ne du të kuptojmë një gjanë, shpesherë në sidomos në këtë kohë. Ne jemi shumë të demoralizumë. Kjo kohë në është në ka ma shumë me menua, të kemi hupë një farë mërë shpresë. Gjithë kush ankohet jo nga ana ekonomike, jo nga ana evujtë shpirtërore. Pashtë janë shpresë. Kjo në mësën edhe një tjetër gjanë, se kur vdekja nuk mi zëtënon mi jetën. Kur teri nuk mi zëton mi dritën, kur urrejtja nuk mi zëton mi dashurin. Tani kohëve të fundit ka nisur të praktikohet, mbase edhe shumë vite më përpara, edhe dekorimi I vendosjes së vezëve, dekorimi I shtëpisë, në mënyrat të ndryshme. Çfarë mendimi keni ju në lidhje me këtë dhe a duhet të vazhduar të praktikohet kjo gjë? Po, atëherë, ne kemi mënyra kam ndryshme të festojmë Pashkë. Sigurisht veza është simbolika e jashtme e saj. Sigurisht, këtu ndoshta hynë edhe një farë, po thomë, tregut, apo një farë biznesit, por simbolika e Pashkëve letë vazhdojnë nër familjet tona. Letë vazhdojnë për arsye se qka është e jashtme, të rgonë edhe gëzimin e mrenshëm. Ne nuk do të ajtojmë atë ditë si të tjera. Do të ajtojmë me gëzim ma dhjën nga anë a jashtme, me vezë bukuruara, me mesi cilët nështëta nuk mund të takojmë, por ma I trasim e gjangat tjera nga më ndryshme. Unë do doja naturisht edhe një urim, drejtuar të gjithë atyre të cilët të do festojnë këtë fest të madhe. Atëherë, këtu nga kisha e shnanot, gjithë Malësisë, e gjithë ata që ne nëndëgjojnë, gjithë atyre cilët jetojnë jashtë në përmi televizorit tuj, në shojnë, juroj me shtetë pashtë. Juroj Pashkët duke lutur që këto ditë mos t'i kalojmë trishtim, për t'i kalojmë në dashni. Edhe në këtë kohë, kur në është ta gjithë bota po mbyllet, apo po përritojmë një vujtje gjithë Pashkët, mos t'arojmë se mas kësaj vujtje dhe t'a vinë në gjallë. Me shtetë, gjithë Pashkët, e falenderojmë dhe ju si televizion. Të falenderojmë. Mi që të ndëruar edhe unë, naturisht shfrytëzoj rastin në emrin tim dhe të gjithë stafit të televizionit bojnë t'ju uroj me shnet dhe me zemër të mirë Pashkët. Gëzuar dhe festofshi gjithmonë të gëzuar në çdo familje shqiptare. Atëherë këtu ndahemi, ju uroj shikim të këndshëm të programit tonë në vazhdim.